E sot presidenti i vendit Hashim Thaçi e ka dekoruar me urdhrin Hero i Kosovës bashkëluftetarët e qetave kryengritse Hamit dhe Halim Ngucati. Përmes një postimi në Facebook, Thaçi ka thënë se pasardhësit e bashkëluftetarëve të Shot dhe Zem Galicës, Sadik Rames e tjerë, si gjithë kombi, duke të jenë krenar me të kaluarën ton të lavdishme.